Kryeministri Zoran Zaev mohon informacionet që u përhapën në opinion se do të bëhet rikonstruim më i gjerë i qeverisë. A i tha se po bisedohet vetëm se si të përmbushet vendi që e la të zbrazur Arben Taravari. Se raboti në debata në popullnuvanje në Ministerstvo të Zdravstvo, koje e ispraznat od cegashniot gradonačelnik në Gostivar, dr. Arben Taravari, kako da go popullnime, заради тоа што навистина првичната распределба беше здравство дадено на Алијанса за албанците заради доктор Арбен Таравари. Кръминистрит тха се кјо венди еште дън Алијансас пър Шqiptarët ветъм пър шкак тë Таравариt, паси ќе аи ка qeni прануешен пър одën e mjekve, си дhe пър персонелин mjekësor në përgjësi. Deklarat kjo që le hapsir për të menduar se a do të ambaj apo jo Alijansa këtë post. Nga burime qeveritare, televizionin 21 mëson se emri Vullnet Ferratit është refuzuar nga partnerët e koalicionit. Si pas të njëtave burime, pikërish për këtë qështje, kreu i BDI-s ka kërkuar të takohet disa her me kreu në Aliancës Zjadin Sela, por kjo i fundit ka refuzuar takimet. BDI do të kishte votuar një kandidat të Aliancës për këtë post, vetëm në rast se disa drejtori që aktualisht i udheqin kuadrët të Aliancës, kalojnë në kontrol të kuadrëve të BDI-s. Ndryshime priteshin edhe në Ministrinë e Drejtësisë, ku si pas burimeve, ndërkombëtarët nuk janë të kënaqur me ecurinë e reformave, por kryeministri thotë që është i kënaqur nga puna e ministrit, Bilen Sali, dhe se nuk mendon të ndroj. Možem da kažem deka sum zadovolen bukvalno cite, se ko e posvete në rabotata, vkluqitelno i ministrot za pravda. Ankesa nga ndërkombëtarët ka dhe për punën e Ministrisë Ambientit, me të cilën u dhejë Sadullah Duraku, por kjo është një nga ministrit më pak të rëndësishme për partit që janë në pushtet dhe nuk pritë ndryshime në u dhejë që në këti resore.